Gjatë ditës e djeshme për gjasht persona nga Tetova janë përgatitur para shtresa për katëse për mos e maskave mbrojtëse të fytyrës. Pjestarët e politisës së PB Tetov djere thorës 15.30 në miletin të Tetovës kanë arestuar 42 vjeqarin së të nga Saracina e Tetovës. I të ligjusmore më parë në rrugën për në blatës të Tetovës, përshka këtë keq kuptimeve në trafik e ka sulmuar fizikisht 66 vjeqarin në mënë nga këfshat. Njëti është ndaluar në stacionin politor për zbardhjen dhe dokumentimin e pilot rastit, pas e cilës do të përgatitet para shtres për KC. Gjere 16.20 në stacionin policor Gostivar, është të thirur 16 vjeqari rë e nga banjica e përme Gostivarit, i cilin të njëtën ditë rëthorës 13.20 në oborin para shtëpisë të ti familjare, kishtë të sunmuar fizikisht 72 vjeqarin gëmë nga i njëti fshatë, për ndryshe fqinjë ti. Si pas raportimeve të gëmë, sulmuesi R.E. kishte përdorur dhe një mjetë druri, ndërsa shkaki sulmit ka qenë mardhenjet e tyre të më parshme të pas gjithura pronësoro juridike, po ndërmeren masa në zbardhjen e rastit dhe dokumentimin, dhe ndaj R.E. do të vjoj një parashtres shtres për kace. Gjenë ora 20.25, 46 vjeqarja H.S. nga Gostivari në SPB Tetov, ka raportuar se tek stacioni autobuseve në Tetov, ka qeni sulmuar fizikisht nga personi BI 19 vjeqar nga Tetova, me të cilin para prakisht kishin debatuar verbalisht për hyrje në autobus. Rasti është duke uzbardhur dhe ndaj personit BI do të përgatitet para stres adekuate. Gjënë ora 24 minuta, personi amë 26 gjashtë vjeqar nga forinë e Gostivarit në SPB të tof, ka reportuar se në rrugën për në fshatin fëqin korit, ka qeni kanosur me mjetë të mpret nga bashkëshatari ti BB 40 vjeqar, rasti është duke u zhvilluar pastruar.